një profil të Begjet Pacolli, presidentit Kosovës, i cili siç ka deklaruar vetë për shtypin kroat, ka 4 shteci. Por cila ishte rruga e tij prej një biznesmeni të lindjes deri në zgjedhjen presidenti Kosovës? Cilat janë deklaratat e tij kontroverse, të cilat tash po pretendon se nuk i ka thënë, por që i janë keq interpretuar? Cila është jeta e tij private dhe sa fëmijë ka Pacolli? E ndjekim në vazhdim në pika të shkurtra në një biografi të Pacollit. Nga Maricë në përmjet Hamburgut, Luganos dhe Moskës, Begjet Pacolli ka realizuar sot ëndrën e tij të madhe. Është bërë president i vendit. Por shqiptari më i pasur ka një biografi të bujshme të përshkruar me epizode kontradiktore, prej të qenit një humanitar dhe filantrop, deri tek dyshimet për korrupsion e shpërlarje parash, me një miqësi të fort me shtetin armiqësor të Kosovës, Rusin. Në shumë intervista ka thënë se si 17-vjeçar ka shkuar në Hamburg të Gjermanisë, ku ka fjetur në stacionet treni dhe nuk ka pasur buk për të ngrënë. Pastaj ka larë pjata e ka pastruar për të kthyer sërish në Jugosllavi, për të shërbyer në ushtri dhe pran Titos, për të cilën kohë krenohet. Pastaj shkon në Austri, ku punon si shitës në një kompani tekstili. Pasi thot të ketë pasur sukses atje, shkoi në Rusi për të punuar në një kompani zviterane dhe për pak kohë u bë drejtori përgjithshëm deri në vitin 1990, prej nga thot se u largua për shkak të xhelozisë së gruas së shefit të madh. Dhe lindi Mabetex, një kombinim fjalësh për marec, Begjet dhe tekstil. E nisur si kompanie vogël, Begjet Pacolli me Mabetexin arriti të bëhet miliarder, kryesisht me investimet e tij në ish bashkimin sovjetik, veçanërisht në Rusi. Lidhur me shpejtësinë të cilën ai u pasurua, u hap edhe hetimi nga prokuroria Gjenevës, e cila deri në vitin 2000 bëri hetime ndaj tij. Hetimet u ndërprerën për shkak të mosbashkëpunimit të prokurorisë së Rusisë me atë zviterane. Buj bërë edhe me lidjet e ti martesore. Ishte i martuar për 3 vite me këngëtar në njohur italiane, Ana Oksa. Ka 5 fëmijë, 2 nga martesa e parë, me Ana Oksa nuk pati fëmijë, ndërsa 3 fëmijë ka me gruan aktuale rusën Maria Pacolli, vajzën Hanën, djemt Isën dhe Diarin. Në vitin 2006 u kthye në Kosovë për të nisur karrierën politike për të formuar aleancën Kosova e Re, e cila e bëri president të Kosovës. Për media ndërkombëtare këto ditë kanë rikthyer në kujtes shumë intervista të Pacollit, ku ai ka folur për marrëdhëniet e Kosovës me Serbinë. Si skandaloze është konsideruar intervista e dhënë për gazetën kroate Veçerni List, ku Pacolli më 24 shkurt 2008, pak ditë pas shpalljes së pavarësisë së vendit, kishte thënë: "Serbia është nëna e Kosovës, por një nënë e keqe, dhe se bashkësia ndërkombëtare ndërhyri për t'ia marrë fëmijën, në këtë rast Kosovën." Ndërsa më 4 maj 2006 në intervistën për gazetën serbe në Delni Telegraf, Pacolli kishte thënë se fati i rajonit është në duart e Beogradit dhe se Kosova nuk mundet pa Serbinë. Pacolli gjithashtu citohet të ketë thënë se do të punoj për kthimin e gjithë të përndjekurve në Kosovë, duke aluduar në serbët. Intervistat e dhëna për shtypin serb Pacolli kishte demantuar duke thënë gjithnjë se është keq interpretuar. Por asnjëherë ai në asnjë medium ku ka dhënë intervistat nuk ka bërë demant. Bashkë me ekspertët e... Por si i eci puna Pacollit në skenën politike të Kosovës, fillimisht me subjektin e tij të ri ai fitoi 13% të votave, duke u bërë partia e tretë më e madhe në Kosovë. Deputetët e saj gjatë mandatit nisën të ikin duke u bërë të pavarur ose duke u bashkuar me partitë e tjera, e ata që mbetën më shumë u cilësuan si ndihmës të planeve qeveritare dhe jo zë i fuqishëm opozite. Po kundër kësaj qeverie ngriti mocion mosbesimi duke rrëzuar në fund të vitit të kaluar. Unë thashë se kom frikë se ky koalicion është i panatyrshëm. Dhe i lejova vetes ta qoj bile dhe gishtin, kur i thashë kryeministrit se kom frikë, zoti kryeministër, se do dështoni, tani po e qoj prapë këtë gisht duke thënë se kom pas të drejt, zoti kryeministër, ju keni dështuar me... Në zgjedhjet e vjetorit të vitit 2010, ra dukshëm në përqindje duke kaluar pragun, vetëm fal aleancave me një mëri partish tjera dhe u bëhe vetëmja që donte të fliste me Hashim Thaçin për formimin e qeveris. Opozita ish më larkë se sot e akuzoj atë se e ka bler postin e presidentit, ndërsa akuzoj dhe Hashim Thaçin se ka bërë pazare me Pacollin për ta bërë qeverin. Betohem se të tërë fuqin time do t'ja kushtoj rujtjes se pavarësisë. Begjet Pacolli do të përfaqësoj unitetin e popullit të Kosovës për 5 vitet e ardhshme, ashtu si që përcakton Kushtetuta e Republikës së Kosovës. E qytetore, respektimit dhe mbrojtjes e kushtetutës dhe...